I dërguari evropian për bisedimet Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak po qëndron për një vizitë dy ditëshe në Beograd ku takua me presidentin serb Aleksandar Vučić në përpjekje për të siguruar arritjen e një marrëveshje të ofruar nga Perëndimi për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi si dhe zbatimin e saj. Më 27 shkurt, kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić i than po një plani të mbështetur nga Shtetet e Bashkuara, por nuk pati nënshkrim dokumenti për shkak të mospajtimeve për zbatimin e tij që do të kërkojë më shumë bisedime. Presidenti serb Vučić tha të hënën se ka zhvilluar një bisedë të vështirë dhe domethënse me zotin Lajçak. Biseda për Kosovën dhe të ardhmën evropiane të Serbisë do të vazhdoj sonte dhe nesër, shkroi ai në një postim në rrjetet sociale. Zoti Lajçak shkoi në Beograd pas një vizite dy ditëshe në Kosovë ku takua me udhëheqës të institucioneve përfaqësues të partive politike opozitare në kuadër të përgatitjeve për takimin e radhës Kosovë-Serbi më 18 mars në orë të Maqedonisë së Veriut. Kryeministri Kurti dhe presidenti Vučić e kanë konfirmuar pjesëmarrje në takim për të diskutuar udhërrëfyesin e zbatimit të planit evropian, që nuk parashen njohje të ndërsjellë, por kërkon që palët të respektojnë pavarësinë, sovranitetin dhe tërësinë toksore të njëra tjetrës. Plani evropian parashen mes tjerash përmbushjen e marrëveshjeve të deritashme, përfshirë edhe atë për asociacionin e komunave me shumicë serbe, që është pjesa më e vështirë e bisedimeve Kosovë-Serbi. Presidenti serb Vučić tha në prag të takimit me zotin Lajçak se sheh të pakuptim të flasë për asociacionin, kur pala tjetër nuk dëshiron as të diskutoj e lere më të zbatoj atë. Megjithatë, ai tha se është i gatshëm të shkojë në OHR duke rithekësuar se nuk do të ketë njohje as de facto dhe as de jure të pavarësisë së Kosovës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha të hënën se i dërguari evropian Lajçak ka ofruar 15 modele evropiane për asociacionin që mund të shfrytëzohen gjatë negociatave për të. Un besoj që ato janë modele nga të cilët ne do të mund të marrim elemente në mënyrë që jo vetëm të drejtat e njeriut, po edhe të drejtat e pakicave kombëtare të jenë në nivelin e duhur edhe në vendin ton. Ato po trajtohen nga këshilltarët e mi, nga disa prej ministrave, në mënyrë që ta shohim se çka është më e favorshme. Natyrisht, kushtetueshmëria, ligjshmëria, barazia, funksionimi i shtetit janë diçka me të cilën ne nuk bëjmë asnjëherë askund kompromis. Diplomatët perëndimor shpresojnë që të arrihet përparim në takimin e 18 marsit, disa ditë para se shefi i politikës së jashtme të Bashkimit Evropian, Josep Borrell, të raportojë në Këshillin Evropian për rrjedhën e bisedimeve Kosovë-Serbi. Udhëhecit e Kosovës dhe Serbisë kanë thënë se janë paralajmëruar nga diplomatët perëndimor se mund të përballen me sanksione në rast të refuzimit të planit evropian. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.